Rikthehemi edhe një në studio të ndëruar shikues dhe në vazhdim do të flasim me një mysafir që na ka ardhur nga larg nga Detroiti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, mirë po asnjëherë nuk e ka harruar lidhjen e tij të fortë me rrënjët, me Gjakovën, me Kosovën, ku është shumë shpesh. Ky mysafir që e kemi në studio është Edi Demaj, po e them ka shkuar gjatë luftës në Kosovë si refugjat bashkë me familjen e tij, si nxënës si shkollës së mesme, apo jo atëherë Edi? Në shkollë fillore në klasë 8. Në shkollë fillore, pra, edhe ka përfunduar shkollën e mesme atje, ka përfunduar studimet dhe sot është një njeri jashtëzakonisht i suksesshëm në Detroit dhe merret si një histori e suksesi, apo jo, në mesin e refugjatëve që kanë shkuar në advent, duke pas parasysh që ka zhvilluar edhe ide, edhe biznese, disa në Detroit, por ideja është që na vi edhe në Kosovë. Edi, mirëmëngjesi, edhe mirë se na erdhe në programin e mëngjesit. Kënaqësi që të kemi këtu. Faleminderit për të. Edhe është intervista e parë për një medium Kosova, po e di që ke dhënë shumë intervista në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për shembull, edhe në revista, edhe në për televizion atje. Po, ç'është. E para. Edhe kemi kënaqësinë sigurisht. Po do të njohim pak më tepër edhe ty, edhe punën që ti e bën bashkë me vllahun, bashkë me familjen në Detroit, apo jo. Ju shkuat si fëmijë gjatë luftës, apo jo? Si refugjat, domethënë bashkë me familjen. Në vitin 99 ke luftën në Kosovë, kemi dalë në Maqedoni, sikur shumë tjerë. Mandej kemi pas agjen në Detroit. Edhe na dha mundësia me shku atje, mos i humbëm shkapatën këtu, po për fat mirë jetën nuk e kemi humbur. Mandej dha mundësia me shku në Detroit edhe prind vendosëm me shku atje për arsye që ata mendojnë që kanë na dhënë shansa më të mira për jetë mua edhe vllah. Edhe në fakt shansa ju erdhi për jetë. Ju përfunduat mandej edhe shkollën fillore edhe të mesme atje. Definitivisht. Të mesmen, mandej fakultetin, magistraturë, shansa erdhi po, definitivisht po. Ne si temë kemi vendosur teknologjia dhe zhvillimi i saj, teknologjia sot dhe zhvillimi i saj, duke qenë se lidhja jote është direkte me teknologjinë, apo jo? Me çfarë merreni konkretisht? Konkretisht unë të më thonë shumicën e kohës e kaloj në një kompani që kemi bashkë themelu me dy partnerë tjerë. Rocket Fiber, apo? Rocket Fiber. Mandej kemi një kompani tjetër që vllai jam e udhëheq, tjetër Code Labs. Çdo dy kompani e kaloj shumicën e kohës. Që kanë të bëjnë me teknologji, në çfarë forme? Sektorin e teknologjisë, domethënë në Detroit Rocket Fiber kemi ndërtuar infrastrukturën e internetit. Mandej kemi ndërtuar disa produkte të tjera që e bën çaj infrastrukturën e internetit të mundshme. Mandej ku Rocket Fiber ndalet, e merr Code Labs, që është kompania që udhëheq vllaja me triti. Edhe këtë ideja ka qenë që Detroiti ka pas shumë probleme. Edhe kemi menduar çysh muj me ndërtu diçka që me ndihmu qytetin me rikthy aty ku ka qenë përpara. Detroiti ka qenë zemra e këtë Amerikës. Mandej kemi fillu po më shka bëjke Google në Kansas City, edhe thamë nështë muj me bërë nga diçka të gjajshëm, mandej edhe amat për flavor tonin, edhe fillu më Detroit, tash kemi dalë jashtë Detroitit, po rritet, është perfekt, se shumë kompani si me Microsoft, LinkedIn, shumë tjera, po vinë Detroit për arsye që infrastruktura... Tash është infrastruktura. Që ekziston Detroit është shumë unike. Dhe do të thënë që shqiptarët e kanë bërë të mundur këtë, apo? Ju bashkë me vllaun edhe me partnerët e tjerë. Definitivisht po. Kur ka nisë kjo? Në vitin 2013 e kemi pas idenë, dhe kemi punu për një vit e gjysmë në planin, studime, sene që du të me ndodhë për para se fillon një kompani, dhe në maj të vitit 2014 është regjistru zyrtarisht kompania dhe kemi fillu me punu me një qeshor 2014, dhe një vit e gjysmë dhe i se përgatit, nërë punëturë. Për pak kohë kompania ka rritë suksesit jashtëzakonshme, po jo, në Detroit? Mirë, jemi... E di që jeni modest, po ta thejme atë që është. është në top 3, dhe më thonë, treshen që ofron infrastrukturë më të mirë në këtë Amerikë. Në këtë Amerikën? Këtë Amerikën, në top treshen. Google i ka 2 qytete, më ndajemi ne. Që, dhe më thonë, për këtë Amerikë që kemi ndërtu një infrastrukturë unike që nuk ekziston në shumicën e Amerikës apo botës. Kjo është jashtëzakonshme. Po në Detroit për shembull, kjo është arsye pse ju vlerësoheni shumë edhe si familje, edhe si individ, si kompani për atë që keni bërë për qytetin, për Detroitin? Definitivisht po. Detroiti na ka thonë, domethënë mundësitë mu personalisht familjes teme, ka thonë mundësi që nuk i kishim pas nëse nuk kishim shku në Detroit. Mandej ideja ka qenë gjithmonë që nëse dikush po t'jep qa shumë mundësi, që me gjetë një ide që me akthy, po njëjtën kohë edhe me mbrije dhe vetë. Që ka qenë forma jonë, për momentin po ecë mirë tash. Sa punëtori ka kompania? Rocket Fiber i kemi, dhe me thonë, direkt punëtori, dikun 75, mandej në direkt, barët për projektimi të punu, mund me shku prej 50 dhe 150
plus 75. A ka shqiptar, ka shumë shqiptar në Detroit, apo jo? Ka shqiptar shumë. Që janë mirë edhe me punët, me bizneset ekonomikisht? Janë ki avokata, ki mjek, ki të më thonë, shka të lypet, e kini shqiptarët i kanë. A jeni të organizuar si komunitet? Shumë. Kemi mësu për komunitetet tjera, italianët, jevrejt, e tjerë që e kanë ndërtu një formë infrastrukturë se qysh një formë strategjie qysh ndërtuat komuniteti, edhe për aty ne po mësojmë, edhe shqiptarët janë ndër komunitetet më të forta në Detroit për momentin. Më të forta në kuptimin edhe organizimit edhe ekonomikisht, apo? Definitivisht po. E di, e përmenda që keni qenë disa herë në për mediume në Detroit, apo jo, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk e di, në disa vende sigurisht, edhe jeni paraqitur si histori e suksesi, mu për këtë që e keni bërë. Keni arritur nga një familje refugjatësh të bëni diçka të jashtëzakonshme për shembull për Detroitin dhe po e thoni që është kompania juaj në 3 kompanitë më të fuqishme në Amerikë për atë punë që ju e bëni. Kjo është ajo pse vlerësoheni, apo jo? Edhe kjo është e jashtëzakonshme. Po të ndivesh po, në Amerikë është interesant kur dikush vjen për luftës. Mandej me ndëgjuat për historinë e luftës, që ki kalu luftën, kjo në Amerikë, i bërë diçka. A për Kosovë, nuk është e për interesant se këtë popullë i ka kalu. Edhe kemi një lidhje me diko që kemi jashtë. Që të hapa, absolut. Kështë në Amerikë është pak më interesant për dikush që tel për luftë e vjen në Amerikë. Ja, mundësi për realiteti është në Amerikë tipën shansat. është ndërtu shteti, që përdej sa donë me punu, donë me kriju, shtetit t'i afrat në kushtet për me mujtë e me. Edhe ju në mesin e këtë kushteve zë të merrni me teknologjia, apo jo? Ishit ma afërt me këtë fush? Tu ki pas parasysh që ka pas edhe shumë mundësi tjera, ju e zë dhe këtë? Unë personalisht jam marrë një kohë me pasunit patënshme. Mandej, të e pas se shka po ndodhë në Detroit, përmes një personi që e filloj këtë farë renesans, rinjojnë e Detroitit, edhe të e pas se si ka ndërtu ato rrethin e vetë, a i ka qenë një motivusi kryesor për mu që me hynë në fushën e teknologjisë, edhe mandej të kalu koha të mësu, të rritë. Të po të bo, si të. Qashtë, të po. Po, Edi, ajo që bëm përshtypje, për shembull që ti flet, po drejto me ti, flet jashtëzakonisht bukur shqip, domethënë nuk e ka harruar. Kam lindë në rritë. Edi, po ka edhe shumë tjerë që kanë lindë në rritë dhe por mas 3 vjetë çdo 3 fjalë thonë ose anglisht ose gjermanisht ose në atë vendin ku kanë shku. Ti gati 20 vjet tash je. Gati 20 vjet atje, po jo. Dhe nuk ke asnjë shkputje me vendindjen, me vendin, as me gjuhën, as me kulturën, as me asgjë tjetër. Flas shqip me prind, flas shqip me gruan teme, tash e kam një djalë, që mendoj nëse vazhdojmë me fol shqip në shtëpi, po shpresoj që edhe djali ka unin ka me mësu shqipën, se anglishtja nuk na ik, domethënë na tradhtu me anglishtën. Gjithsesi e mëson. Ideja ka qenë gjithë që me mujtë me rujt shqipën, se anglishtja nuk na ik. Jo, po e kam edhe te ideja tjetër, që ju vini shumë shpesh në Kosovë, po? Definitivisht po. Kemi lidhur me Kosovën, edhe me familje, edhe me biznes, edhe me çdo gjë. Për shkak se jeni edhe partner në Gjirafa, Gjirafën tashmë të gjithë e njohim në Kosovë, është një platformë shumë e zhvilluar dhe gjithë po besoj jemi të njohur. Jeni partner këtu. Është një platformë që është zhvilluar gjithashtu kohët e fundit, por që ka arritur goxha shumë. Po, Gjirafa, domethënë Gjirafa për Kosovë, Gjirafa është platforma më e zhvilluar për momentin. Kjo është kompania e teknologjisë që është filluar në Kosovë, ose në vend shqiptar që është rrit me hapa shumë shpejt, ndoshta më shpejt. Po është edhe kompania vetme në kohë kur kemi marrë investim prej jashtë, që ka mujtë me bë atë me mërgimet, domethënë kryesën e Gjirafës, kemi punuar prej fillimit. Ka filluar ideja, mandej ndërtimi i kompanisë, sepse nuk merrna me punë ditore të Gjirafës. Prej fillimit kam qenë pjesë e Gjirafës, edhe është diçka që e kam shumë për zemër. Po është kjo ideja për me kontribu diçka për shembull për vendi, për Kosovën, se ju e thatë e keni bërë për Detroitin, e keni parë që ka nevojë për diçka, jeni fokusuar, keni krijuar diçka për Detroitin dhe sot vlerësohet shumë. Njëjtën po e bëni edhe për Kosovën, aty ku ka nevojë për investuar atë sa keni mundësi? Po, definitivisht po. Ideja ka qenë gjithmonë që nëse mund me bëj diçka në Detroit, po që lidhet edhe me Kosovë, mandej edhe shpirtërisht edhe gjithçysh po plotësohemi. Gjirafa është një mundësi, kemi edhe disa tjerë që punojnë me ta në disa projekte tjera, të më thonë që lidhen me Kosovë direkt. Gjirafa për mendimin tim ka qenë një vegël se qysh mujnë me ndërtu një infrastrukturë që po mungon në Kosovë. Detroit, ose në vendet jashtme në Evropë, në Amerikë përgjithësi, janë disa sene që mujnë me i bo, dhe më thonë, përmes telefonit që në Kosovë për një kohë nuk kanë ekzistu. Tash që Gjirafa ekziston, janë shërbime që i banë për 3 sekonda.
E që ka qenë ideja, me dhonë diçka që ndihmon me ndërtu, më thonë edhe infrastrukturën edhe ekonominë digjitale të Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë, Malëzisë, ku ka shqiptar. Po si janë planet për shembull? Janë planet që se kemi nevojë shumë. Tash nëse analizojmë ku ka nevojë me investu edhe me ardhmë me kontribu, i bie që ti je vetëm këtu. Po si ke planet në këtë aspekt, këtë fushë? Planet janë njëjta sikur kanë qenë para 5 viteve, 6 vite që kemi filluar. Çka muj me lidh me Kosovë, edhe që për shtatet gjithmonë Kosova ka marrë domethënë në vend të parë. Nëse muj me lidh me projekt me Kosovë, mandej kemi vazhdu me bata. Po ka dhe shumë tjerë, domethënë kemi na vet me të kje dhe shumë tjerë shqiptarë që janë të mundur me bëhet njëjtin sen. Përderisa Kosova vazhdon me ofru kushtet e duhura për me mujt me bë biznes Kosovë, plani është shumë i thjeshtë. Sa që muj mu lidh me Kosovën, kemi vazhdu mu lidh me Kosovën. Po ju për shembull personalisht, a e bën pse e ndjen obligim, ndjen përborxh për t'i dhënë, për t'i ofruar diçka Kosovës, apo edhe për faktin që mund ta bësh biznes këtu edhe në një mënyrë është përfitimi i dyanshëm? Definitivisht është përfitimi i dyanshëm. Cilë njët, e kam që nëse muj me bo biznes edhe me undi mirë, shpirtnisht, atë kam vazhdu me bo, me Kosovën edhe me Detroitin, nëse muj me bo biznes të mirë, edhe me undi mirë shpirtnisht, që përbajt edhe mirë, të më thonë, a ndihmon njerëzve me gjetë vendet punës, apo shka pëtijone, atër undina i plëcu 100%. Me Kosovën definitivisht nuk është vetëm ajo që po baj mirë në Kosovë, po fakti është që ka talent shumë mirë në Kosovë, që po mund me kry projekte që po konkurrojnë në këtë botë, edhe po na përshtatet edhe ona bizniset, se është shumë lehtë me nejtë me thonë, po du me bo mirë në Kosovë, shka pëtijone, është pjesë asaj. Po entuziazmi nuk zgjat shumë, entuziazmi dikur edhe bie, normalisht, dësh me vazhdu ki familjen, ki dësh të me jetë po jo është arsyet janë të më thonë edhe me bo mirë në Kosovë, po edhe për biznes që po funksionon super. Ka Kosova shumë talenta që është knasi me punu me ta. Nështë ka dhe shumë që janë nështë matë mirë që kësha mujnë me gjithë dhe të kështu që plëtsosh shpirtnisht ku punon me shqiptarë. Edhe janë djena që na kemi lini me rritë. Jemi nga këtu, po. Për non-stop na kanë folë se nëse mu shë bëtë dishka dhe me ndimu Kosovës, ku ngritësh vetë në kënej, me e bo edhe në ka pjek në kry. Po, e përmende edhe the mundësit janë të mira për të bërë biznes Kosova, po jo, edhe ka dje me vajza kreativ që mund të kryjnë punë ashtu si duhet. Se kjo është një vërejtje e zakonshme që ne dëgjojmë nga ata që vinë e bëjnë biznes të azëm Kosova, ankohen për shumë gjëra, për infrastrukturë, për energji elektrike, për blerje legislative, për shumë aspekte tjera, për ligje që herë funksionojnë, herë s'funksionojnë e të tilla. Ju a ballafaqoheni me këtu, a i shihni këtu si probleme? Definitivisht ka mundësi për përmirësime shumë, po gjithmonë lidha me ata që jemi shtetë tash sa festum 10 vjetore në Kosovës, jemi shtetë 10 vjeçar, dhe më thonë ka shumë mundësi për mu përmirësu, po 10 vjeçën që kemi kalu, ka ndodhë shumë sene që janë implementu, që e bojnë më të letë bërën e biznisit në Kosovë. A ka mundësi më përmirësu, a ballafaqohemi me disa sene që për shumë Detroit nuk ballafaqohena me to, absolut po. A vinë këta inspektorët, edhe dhe më thonë bojnë pyetje që për mu, që kam kalu shumicën e jetës në Kosovë, në fakt në Amerikës, a doken pak jashtë... Absurde po? Absurde po, definitivisht po. Po shpresoj që sikur kjo është përmirësu, kemi fillu para 5 vjetëve, janë përmirësu shumë sene. Tash po shpresoj që kanë përmirësu edhe, dhe më thonë, 5 vjetë ashme përmirësohen edhe këto tjerat. Kështu që kushtet po pjekën, po bën, të kalu koha po bën më të mira. Ideja ime ka qenë gjithë, edhe e kam thonë shumë shpesh, se qysh Kosova, qysh mundet me ndërtu diçka Kosova që edhe armisht tonë më të mëdhej, serb, turist, ka pëtijone, me doshte me jetu në Kosovë. Unë mendoj që qajsen mundet me u realizu, mundet me u bo në rast... Nëse zhvillojmë ekonomikisht. Nëse zhvillojmë ekonomisht, nëse zhvillojmë shkutrup teknologjinë, se na nuk kemi deti, nuk kemi zonë pasuri që i kanë shtetet tjera, por nëse muj me ndërtu, e kjo për mendim të fillon të arsimi, të i parashkollor. Se do sërë që kam po, që kam po rast me u ballafaqu me to, është shumë ki studenta që janë më rrinë dhe në universitet, por nuk janë përgatitur ndoshta as për vitin e parë. Për mendimin tem, nëse fillojmë të parashkollor, edhe ndërtuajmë në forë sistemi,
që të urrit që e gjenerat, kur ata bëhen 18 vjeçar, besoj që kishim me konë njëri prej shteteve më të zhvilluar në Ballkan definitivisht. Na ndaj shumë optimizëm Edi me këto që the. Po unë po besoj që janë reale duke pas parasysh që je në rrjedha dhe po punon në bazë auditore me njerëz, me tre janë në Kosovë edhe kjo është nga përvoja, nga praktika që ti je duke përjetu këtu. Është mendimi jam, është eksperjenca jame. Në çat moment që hupi optimizmin ose nuk i kam çdo mendime, mandej më tërheq për Kosovës më shkruaj tjetër. Po nuk besoj që e bën ti atë punë. Absolutisht. Jo. Po çfarë pak për planet, po më intereson edhe planet për Amerikë, për Detroit, se the që kompania tashmë ka rrit, si më thon, majat në Detroit dhe po zhvillohet edhe në vende tjera. Planet janë për të shkuar tej me të njëjtën kompani, me të njëjtën punë që e bëni? Po definitivisht. A ka hapësirë ta zëm të zhvilloheni edhe në shtete tjera? Po definitivisht, po veç kemi filluar domethënë në qytete tjera, në shtete tjera. Plani është me vazhdu me u zhvillu edhe në hapësinën që mbulojmë, po në produktet që i ofrojmë. 2 vitet e para kanë qenë me ndërtu një baze, tash kemi fillu edhe me produkte të reja, të më thonë, këtë ideja që është me ofru një eksperiencë që është ma ndryshe prej kompanive tjera që ofrojnë. Po, a që më përshtypje që keni gjetë një hapësirë që është paka shumë e pashkelur në Detroit, si ndodhë në Amerikë që të gjesh diçka të reje, si me thonë, një hapësirë kur ka mundësi për të thellua dhe për të bërë biznes dhe për të zhvilluar si projekt i ti. Dhe që realiteti në Detroit edhe të më thonë shumicën Amerikës ka qenë që kjo infrastrukturë që na kemi vendosur me ndërtu, nuk ka ekzistu në shkollën që na kemi ndërtu. Po, a ka kompetitor tjerë që ka ndërtu, ka shumë. Të më thonë është industri që është ndër industrit ma competitive që ka konkurrencë më të madhe në këtë Amerikë. Po, na kemi vendosur me fillu që jo veç me ndërtu teknologji, po me ndërtu eksperiencë. Prej momentit kur thret telefon apo na dërgon një email, me konë eksperiencë që nëse një kompani tjetër zgjat 2 ditë me kry një punë, na kemi ndërtu që shmuj me bo për 2 orë ose për 20 minuta. Edhe që kjo është esenca e Rocket Fiber. Duke pas parasysh edhe dinamikën e madhe, sigurisht edhe atje. Edhe që kjo ka qenë, domethënë, kryesorja e suksesit që kemi mërrit deri tash, jo veç teknologjia, se produkte teknologji ndërtojnë gjë. Po qysh me bo një eksperiencë që ashtu që njerëzit mos me pas nevojë me hub shumë kohë kur kërkojnë diçka që na ofrojnë. Edhe që kjo ka qenë, domethënë, qëllimi kryesor, se kemi mërri hala qysh dojmë. Po shkoni andej, po. Si ju ka prit konkurenca? A ka kompani që janë shu pas asaj që i keni bërë ju? Ka kompani që e kanë lënë Detroitin pas asaj që kemi fillu na. Konkurenca, në Amerikë është një sen e mirë që kur vjen një konkurent që afron diçka më të mirë, i shtyn edhe konkurrenta të tjerë, do thonë me u ngrit në cilësi. Që me arrit atë nivel, paka shumë. Konsumatori i merr benefitet e këtij asora. Çmimet, serviset, e që kjo ka ndodhur në Detroit dhe tash po ndodhen në shtete tjera ku po shkojnë. Kur hyn Rocket Fiber, dhe këto konkurrentat fillojnë me afru servisin pak më të mirë, mundohen me rrit shpejtësinë, mundohen me rrit numrin e produkteve që i ofrojnë, me bë eksperiencë më të mirë. Edhe bizniset, edhe njerëzit që qytetarët e thjeshtë e presin me shumë qef kur shkojnë në qytetet e tëne. Se dinë se gjithçka po... Kanë me marrë një shërbim më të mirë tek e fundit. Po përmirësohet, jo është prej neve, po edhe prej konkurrentëve. Jo, edhe po du ndalim të kjo, se po flasim pak për të që ju e ofroni, po ne edhe si emision kemi shikues të kategorive të ndryshme dhe po kam dëshirë që të mos mbetet kjo abstrakte, të mos e shikoj njerëz të thonë ç'a po bën nga Edi atje ta zëm në Detroit. Ç'a konkretisht? Konkretisht, me fjalë thjeshta e ofrojmë shërbimin e internetit, domethënë nëse në Kosovë thret valin apo çka po diuna, në qytetet kriminale thret Rocket Fiber. Okej. Edhe Rocket Fiber e ofron internetin, e ofron televizionin, e ofron telefonin, e ofron disa shërbime për biznese non-komerciale, që janë managed services, ka shumë shërbime non-komerciale, domethënë ndërtimin, arkitekturën e krejt networks që ka të bëjnë me internet. Thret Rocket Fiber edhe mandej është one-stop shop që i thonë se po përdore fjallë... Jo, fjallë jashtëzakonisht qartë apo i përdore? Fjallë anglisht, po domethënë e thret Rocket Fiber edhe çdo gjë që ka të bëjë me infrastrukturën e teknologjisë, Rocket Fiber ban.
edhe kemi më të qartë, nuk e di, nëse mund ta kemi më të qartë se kaq. Edi, nuk e di, faleminderit shumë që ishe në studion e programit të mëngjesit, edhe të njohëm shumë më mirë, njohëm edhe kompaninë tënde atje, edhe po shpresojmë që të kemi shumë më shumë prezent në Kosovë, përveç gjirafës edhe me produkte tjera në mënyrë që ta fitojmë edhe ne një përvojë, por edhe ta shohin hajrin, themi na këtej, edhe shumë njerëz, shumë tri, shumë familje. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Shumë faleminderit edhe një herë. Dhe të nderuar shikues, shkputemi nga studio programit të mëngjesit në muzikë, rikthehemi më pas edhe me material tjera dhe me lidhjet, bisedat që i kemi për sot.